Biznesmeni italian Francesco Beketi dënuar me 17 vite burgim për disa vepra penale nuk qëndron duar kryq. A është drejtuar gjukatës a apelit duke kërkuar prishin e vendimit të shkallës së parë dhe duke pretenduar një pafajsi të mundshme. Verdiktin e gjukatës të tirana se ka kundërshtuar edhe nëna e ti Liliana Kondomiti, si dhe tre shoqëri, energi Shpk, agonset Shpk, 400 Kv Shpk. Shkalla e dytë e gjysorit njoftoi se shorti elektronik për caktimin e relatorit të çështjes do të hidhet në datën 29 prill 2022 dhe do të njoftohet sipas ligjit. Francesco Begeti u cilsua fajtor nga gjykata e Tiranës për akuzat e falsifikimit të dokumentave, vjedhjes duke shpërdoruar detyrën në bashpunim, krijimit të skemave mashtruese, si dhe pastrimit të parave, vepra për të cilat u dënua me 17 vite burgim. Për të njëta të u dënua me 16 vite burg Mauro Derenzis, ndërsa nëna e Begetit, Liliana Kondomiti dhe Riona Atroplini, u cilcuan fajtore për pastrim parash dhe u dënuan me nga 8 vite burgim. Stafri ripe e feta dërvishu u dënuan me nga 3 vite burgim, që u konvertua më pas me shërbim prove. Gjukata vendosi të dënoj me përfundim të personit juridik disa kompani, si dhe sekuestroj pasurit e disa prej të pandehurve në raport me kuotat e tyre në këto shëshëri, por ndërsa Francesco Begeti vion betejën me drecin në vendin ton, ga ana tjetër ka fituar në arbitrash në përbaljen me qeverin shqiptare.